Nderuar kryetar, nderuar nën kryetar, të nderuar kolegë nga ekzekutive, të nderuar asamblesë dhe ju të pranishëm. Nëse më lejani fillimisht para se me fillu, kisha kërkuar një minutë heshtje për nder të ish asamblejistit ton, kolegut ton, zotëri Ali Ahmetit. Në zbatim të njënit 23 të ligjit numër 03 fraksion L020 përveç qeverisë lokale, njënit 3, paragrafin e dhe njënit 5 të uzimit administrativ numër 02 fraksion 2015 për mbajtën e mbledhjeve të kuvendit të komunës, njënit 50, paragrafin e dhe njënit 52 paragrafin e të statutit të komunës të Mitrovicës, sot kemi thirë mbledhjen e regull të kuvendit të komunës me këtë rendite. Ne, draft buxheti komunal për vitin 2023 dhe parashikimet për vitet 2024-2025. 2. Propozim vendim për subvencionim të familjeve me raste sociale në komunën e Mitrovicës. 3. Propozim vendim për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit të komunës së datës 31/8/2022 për subvencionim të fermerve. Dhe 4. Pyetje dhe përgjigje. Si informacion shtes, i keni edhe dy materiale para vetës, cilat nuk ju kanë ardhë me e-mail, dy raporte, njëri cili është raport analitik i bugjetimit përgjeshëm gjinor për vitet 2020-2022 dhe parashikimi për vitin 2023, dhe tjetëri është raport nga procesin bajtjes e konsultimit publik për planifikimin e bugjetit të komunës të Mitrovicës për vitin 2023-2025 të mbajtur nga kuvendi komunal, e cilat për shkak të kohës shkurt që e këna pas, nuk këna pas mundësi me kryt premten, edhe ju kanë ardhë sot si material para vetës, po saj përket këti raport, jeni konftume dhe së cili grantarve të asamblisë dhe shumica për njëve dhe jena konë prezente dhe ndëgjim vetë. Kështu që nëse keni diçka për rendite, për hapi për diskute, urë në zëtërë më zgjukaj. Kërësu se ndërruar kërëtar, ndërruar kolega asamblisë. Me qenë së është se onë se regullë,
promovëm proces verbali nga mbledhja rregullt e kuvendit kalim. Një arsutim, ose nga ju kryesuese, ose i dorë në shtimë në avë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, zotri Muzliukaj, po mungan proces verbali, i cili bashkangjitët seancën e ardhshme për shkak se stafi janë grev. Kjo është arsyeja sepse po mungan edhe proces verbali, nuk jam kom prezent seancën e kaluame, kështu që me anë të kamerave dhe me kolegën Arionën jam të përpunu edhe atë proces verbali. Shkoku i grevës është arsyeja, po kam ardhur seancën e ardhshme. Po, kërkoj falje. Faleminderit. Unë as zotri Mujka. Po, faleminderit kryesuese, nderuar kryetar, në kryetar, ekzekutiv, kolega asamblejist, o gjitha ta që nga përcelin. E para po, o shqecim kjo proces verbali, mu ma ka morë mende që është përshka grevës, mirë po, na gjithtojnë atë që edhe kërë është greva, disa detyra specifike i kryu. Ne ma mërë mende që kjo detyra specifike, se nuk është që ndodhë baza ditore, njëherë mujtë edhe proces verbali në një farë mënyre ka qenë dashtur mu përpilu. E dyta, përbis po gëzona që përsho kryetarin edhe në kryetarin, e ma mërë mendja që këta e marin tash edhe për gjithësin, për hartimin, edhe për promovimin e politikave, edhe të komunës, edhe nivelin lokal edhe qendror, se dy qysha ka njës drejtorat milion po punë me prononcime politike, edhe nivelin lokal, edhe qendror. Ma shumë po mirën drejtorat e tu kryetarin politikë, nalë që po mirën me punë të veta. Merë me politikë, merë me fotë, ma ndesë po kanë bakë, po tu të nami kry këto detyrat e vetë. Edhe e treta, une e kombo një pytje në seancën e kalume. Pytja ka qenë e sinqertë edhe pas një prapavit jetër. Më ka orë një përgjegje edhe amatoreske edhe politike. Ma mërë mërë në shikujem, une pytje në komqit si asamblist, nuk e komqit si ftyr politike apo nëmën të subjektit. Edhe kur qitet një pytje t'il, e merita një përgjegje profesionale. Unë i kësha bërë pyrje edhe drejtorave, që se dojnë më marë politikisht me mu, do të më konë këgjat pregaditën edhe politikisht edhe profesionalisht, e mande i hina këtë në debateve, po mas pari mande i letë matën mirë. Se kjo momentumi mund më konë edhe iluzia. E për pika tjera, ma mërmenja që bolë në denë sot kjo tema e bugjetit, kështu që edhe kina ditë festive, sot s'po dojnë me prishë. Faleminderit shumë, zotë Mujka. Dikush tjetër diçka saj për këtë rendit ditës. Nëse jo, atëherë po vazhdoj me miratën të rendit ditës. Kush është që të vazhdojt me rendin e ditës? Kush është va? Konstatoj që me votë unanime është miratu rendi ditës, po vazhdoj me pikën e partë rendi ditës, draft bugjeti komunal për vitin 2023 dhe parashikimet për vitet 2024-2025. Fillimisht me jepë si një përshkrim të shkurt, ja kësha kalu fjallën drejtoreshës e pas taj me ho për diskutim. Urmiruara kryesuese, kryetuar zotri Bedri Hamza, nën kryetuar, drejtuar ju të praneshëm asambletit që të ju të praneshëm. Lioni që sot para ju shprezentoj draft bugjetin për vitin 2023 dhe parashikimet për vitin 2024-2025. Pas pranimi qarkore së parë nga Ministria Financa, punës dhe transfereve, Drejturia për bugjet dhe financa ka vazhduar për punuar në kënizën a patmesme bugjetore 2023-2025, ku apruhua me 29 qëshor 2022, përshka ju jam shumë njërë njëse falinderuse gjithve. Planifikimi bugjetit është bënë përputhjet plot me legislacionin në fuqi, me praktikat e mirat bugjetimis edhe me instruksionet e dhëna nga Ministria Financa, Punës dhe Transfereve. Komuna e Mitrovicës, përkatësisht Drejturia për Bugjet dhe Financa, ka organizuar gjithsej 8 dëgjime bugjetore për të finalizuar këtë draft bugjet. Gjithashtu me datë 22 shtatorë, shumbojtë edhe konsultimi publik i organizuar nga Sekretaria Kuvendit bashkëpunim me Drejturin për Bugjet dhe Financa. Ashtu si qeni të informuar, bugjeti Komunës Mitrovicës për vitin 2023 është në shumë 25.110.350, ku kemi rritet krasuar me bugjetin e vitit 2022 për 16.2%. Financimi bugjetit vjen nga 5 grantet bugjetore, ku gjitha kanë pasur rritje përveç grantet specifik të arsimit, ku në këtë vit ka pasur ullje për 5.2% krasuar me grantet specifik të arsimit për vitin 2022.
rritje është planifikuar dhe në tyrat vetanake të planifikuara për vitin 2023, për çka unë konsideroj që është një plan ambicioz dhe nuk duhet punuar shumë drejtim për mbushjes së tij. Granti përgjithshëm është në vlerë 9.7 milion, granti specifik për arsim 8.5 milion, granti specifik për shëndetësi 2.7 milion, granti për financimin e teatrit 169.000, tyrat vetanake janë planifikuar në vlerë 3.6 milion, si dhe shërbimet rezidenciale 180.000. Bugjeti për vitin 2023 është ndarë në kategori ekonomike, si në vjen, 12.6 milion paga dhe mëditje, 3.8 milion madra dhe shërbime, 610.000 shpenzime komunale, ndërsa dy kategori që kanë pasur rritje më së shumti janë kategoria e subvencioneve, ku kemi rritje të dukshme krahasuar me subvencionet e vitit 2022, si dhe tek investimet kapitale kemi rritje për 46%. Subvencionet transferin këtë vit janë 1.2 milion, ndërsa investimet kapitale janë shumë në 6.7 milion. Bugjeti është mëndarë në drejtorit komunale duke bazuar në kërkesat dhe nevojat e tyre. Gjatë analiza bugjetore së bashku me kryetarën e komunës dhe drejtor të drejtorive, kemi vendosur se bugjetit është vendosë në drejtorit ku ka më shumë punë dhe shërbime ndaj qytetarve. Te kategoria e paga, përveç pagave të rregullta për administratën komunale, janë planifikuar dhe shujtat për gjithë punësuar të administratës komunale. Kur jemi tek administrata komunale, shfrytëzoj rastin prapë me falënderu stafin e drejtorisë për buxhet dhe financa, si dhe përkundër grevës kanë vazhduar për me finalizu draft buxhetin. Koordinim me kryetarin e komunës, buxheti është vendosur në investime kapitale në arsim, në shëndetësi, në infrastrukturë, aty kur kërkesat e qytetarëve kanë qenë më të mëdha. Bazuar në gjitha këto, buxheti është i fokusuar në arsim, në shëndetësi, në infrastrukturë, cilat janë edhe prioritetet kryesore të këtij buxheti. Gjitha projektet janë uzim administrativ me rregulloret, me kriteret përgjegjëse dhe prioritizimin e projekteve kapitale. Lista projekteve kapitale përfshin përmirësimin e shërbimeve komunale përmes digitalizimit, ndërtim, rregullim dhe riparim të infrastrukturës, ndërtim të objekteve shëndetësore, ndërtimin e qerdhës në Iliri, ndërtimin e bibliotekës. Për shkak të mundësive financiare, jemi të bindur se nevojat dhe kërkesat e qytetarëve janë më të mëdha dhe secila kërkesë është më e domosdoshme se tjetra. Mirë po, duke u bazuar në kufit që janë dhënë me qarkullën buxhetore 2023/01, ne vlerësojmë se kemi bërë një ndarje në mënyrën më të mirë të mundshme. Andaj, të nderuar të praneshëm, ju falenderoj për dëgjimin e këtij fjalimit dhe ju ftoj që të votoni buxhetin 2023/2025. Faleminderit. Faleminderit shumë drejtoresh. Atëherë pe hapi për diskutim për draft buxhet. Po shkojmë fillimisht me shefat grupeve, pastaj diskutim, vazhdojmë me gjithë. Orna. Alia Kërësuse, përshëndetje ndërruar e kretor, kretor e kuvendit, nën kretor, kolega asamblejës, drejtor dhe vitë praneshëm. Sot praneshë kemi draft bugjetin për vitin 2023, draft kuj përgatitur dhe planifikuar duke respektuar në përpikëri instruksionet e dhëna nga Ministria Financës, Financave, Punës dhe Transferën për mes qarkurve bugjetore, në harmoni me kornizën afatmes me bugjetore 2023-2025 dhe procedurat e tjera të parapara me leqë. Draft buxheti për vitin 2023 paraqet vazhdimin e punëve të mira dhe premton shumë në ngritjen e mirëqenies së qytetarëve të Mitrovicës. Draft buxhet gjithë përfshirës që nuk lën qytetar dhe vend të qytetit tonë pa përfshirë qofë në investime në infrastrukturë, shëndetësi, arsim buxhi dhe forma tjera. Pra draft buxheti për vitin 2023 është i projektuar me fokus të veçantë në tri fushat vitale për zhvillimin e qytetit. Në fushën arsimit, duke renovuar disa prej shkollave me numrin më të madh, nxënësme planifikimin e blerjes së tabelave digjitale për disa shkolla, përmirësimin sistemit ngrohjes, investimin në laborator që ndihmojnë shumë në përgatitjen e nxënësve profesionalisht dhe përgatitjen e tyre për tregun e punës dhe investime të tjera të shumta në arsim. Po ashtu për fushave tjera është fusha e shëndetësisë, vazhdimi i punimeve dhe ndërtimit që me FV3-ja në disa vende të komunës së Mitrovicës, investime në pajisje mjekësore dhe inventar dhe investime të mëdha në infrastrukturë si dhe duke rritur subvencionet në përkraje të zhvillimit të bujqësisë, kulturës, rinisë dhe sport në qytetin tonë. Draft buxheti për vitin 2023 pasqyron edhe realizimin e vullnetit tonë politik dhe mbajtjen e projektimeve të dhëna nga kryetari Hamza për bërjen e qytetit të Mitrovicës një qytet me mirëqenie dhe perspektivë. Të nderuar kolega asamblesë, ju ftoj të votoni draft buxhetin për vitin 2023 sepse është dokument që premton shumë në zhvillimin e qytetit tonë dhe është gjithë përfshirës dhe pastaj të bëhemi më të rrushtë në vazhdimsi ndaj ekzekutivit në realizimin e tij. Të nderuar kolega asamblesë të partisë politike të pushtetit qendror, përveç përkrahjes ndaj draft buxhetit 2023, ju lutem shumë që të bëni presion ndaj pushtetit qendror në përmbushjen e obligimeve të tyre ndaj komunës së Mitrovicës në respektimin e memorandumit të bashkëpunimit nënshkruar nga komuna Mitrovica dhe qeveria e Kosovës,
po ashtu lëshimin e mjetëve për të gjitha projektet e planifikuara për Komunën Mitrovicës, me të vetëm në qëllim që të punojmë bashkë dhe të bashkëpunojmë ngushtë për një qytet me perspektivë, për një qytet që bindë rinin në tunë që edhe ky vend ka të ardhme, për një qytet të pastër dhe një qytet me infrastrukturë zhvilluar. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, zotë Ibrahime. Unë na zotë Mulita. Faleminderit, Jesuse. Të nderuar kolegë, unë këtë diskutim, sot kisha filluar me dy citime nga diskutimi i dhe bugjetit për vitin 2022. E para kryesuesës dhe kryetarit, se do të naftojnë të marim pjesë të bashku në hartimin e dhe bugjetit për vitin 2023, sepse bugjeti nuk është i pozitës, por i gjithë qytetarëve të Mitrovicës. Dhe e dyta, kryetari ka thonë se ka qenë pjesë hartimit të dratë bugjeteve me 10 herë deri sot. E para nuk ka ndohë, ne jemi ftuar vetëm diskutimin publik, i cili fatkeqësisht është mbajtur vetëm 3 ditë para kësaj seance, pra thjesht nuk ka pasur vullnet real për bashkëpunim këtë çështje. Ndoshta në fillim vetë ka pasur dyshime nga ju rreth numrit votave në kuvend, por tash pas konkurseve në komunë, shëndetësi edhe në arsim, është e qartë se mua nuk ju nevojitet asë mende me lemë vota nga opozita. E dyta, jam i vedeshën sekretore edhe ka qenë pjesë për edhe i datori hartimit në draftë bugjetit, me 10 herë, andaj në këtë draftë bugjet prezentuar sot, në një farë mënyre, Kogja nga ka renditur, që është po përmenë dhe thotë këtë fundit, analfabeta funksional. So për fillim, të këfaqja 4, të këprocesi hartimit, keni mundur me theksue, që është po kërkoni tash mu këto marveshet me qeverin mu realizu, edhe me theksu, se Ministria Finanse, Punës dhe Transfereve, në fillim të muajt në gusht, ndonë bugjet rekord për komunat vitin 2023. Për vitin 2023, bugjeti do të ndohet komuna është për 15% me i lartë në vitin 2022. Kjo është rritja më e madhe vjetore që ka ndodhur ndonjëherë dhe vjen fal performancës së mirë në rritjen e të hyrave bugjetit. Rrjedhë mbysh bugjeti i komunës Mitrovicës edhe për shkak të planifikimit siç tha drejtoresha, kogja ambicios, mirë, i të hyrave tanorke është për 16.3% më i madh. Në vazhdim e kam një dilemë, por përmendoj se është lëshimi juaj. Tek tabela 2, e jo vetëm tek ajo, mendoj se tek të kolona e dytë, ku shtun parashikimi për vitin e arshëm, duhet të qëndroj planifikimi, sepse këto shumë e keni planifikun, dërsa për vitet vazhdim janë parashikime. Po ashtu, mendoj se dhe më herët, kemi diskutuar se në tyrat vetanake nuk duhet të përfshihen dënimet në trafik, dhe gjobat nga gjykata. Fillimisht, analizova dhe bugjetin e vitit aktual dhe po shumë projekte të cilat asë që kanë filluar, për disa të tjera themi sinqert nuk kam informata e mund të ka bëj, dhe e treta projekte që përsëritën të njëtat edhe në draft vitin, edhe në draftin për vitin arshëm. Po i përmendi disa që nuk kam filluar fare dhe sidomos të shpenzimet kapitale. Renovimi objektit komunës, bashkëfinancimet, me so kujtoj një pjesë jënë do për borqe, të jënë caktume në budget në vlerë për 709.000 euro, për vendime gjithësore dhe përmbaruse, ndërtimi apsirave për kontener të mbeturinave, renovimi i salës kuvendit, blerja kamione për zjarfikje, ndërtimi i sistemit automatik të hidrantit qytetit, pajisje për pastrimin e liçenit, pjetësore për persona me aftësi të kufizuar në institucione, renovimi palestrës sportive. Për ato që nuk janë specifikuar asë njëherë saktë, si që është rasti me drafti për të cilin po diskutojnë, për shembull janë dërtimi, furnizimi dhe deblokimi rjetit kanalizimit, hartimi projekteve për investime kapitale, zgjerimi rjetit ndryqimi publik, asfaltimi, regullimi dhe riparimi rrugve, furnizimi, vendosja dhe mbirbajtja semaforve, hartimi projekteve për objekte në prona komunale. Grupi i tretë është
Blerja e sotveri dhe serveri për menaxhimin e financave komunale 60.000 euro. Rregullimi i objektit të komunës 100.000 euro. Komuna për fikjen e zjarrit tani 200.000 euro. Ndërtimi dhe asfaltimi i rrugën e fshatit Vërmiz Bare e Këqiq. Ndërtimi i rrugës Ali Zenjeli 350.000 euro. Rregullimi i rrugës Mbetresha Teut 170.000 euro. Ndërtimi i rrugës Lahnimani dhe Erbia Çelibia 350.000 euro. Blerja kioshe në shesh 30.000 euro. Të gjitha këto projekte janë që kanë qenë edhe për këtë vit, po janë prapë copy-paste në këtë vit, dhe atë është mirë me ditë pse këto projekte nuk kanë përfunduar, po cilat gjendje atyre momentale dhe ku janë mjetet që janë dalë për këto projekte. A janë bartë në këtë drap buxhet. Problemin matë e ka matë pjesë për të cilën me këtë drejtë më përpara kanë gjenë zëshëm kolegët nga PDK-ja, e nuk e di çfarë mendimi kanë sot, me jo transparencën totale dhe emërtimit të projekteve, në ndërtimin e rrugëve dhe rjetit e kanalizimit. Asfaltimi dhe regullimi rrugëve në Vlahi, Melenit, Mbajgor, Stantër, Dykoriku, Shopkot, Vinac. Ndërtimi i rrugëve në Lagjën Ilirida. Ndërtimi i rrugëve në Lagjën Bajr. Ndërtimi i rrugëve në Lagjën Shqipol. Ndërtimi i rrugëve në fshatin Brobonic. Ndërtimi i rrugëve në fshatin Vaganic. Ndërtimi i rrugëve në Ura Gjakut. Dëtimi rrugëve në fshatin Gushaz dhe Vinar që duhet zemër me 0 euro. Dëtimi rrugëve në fshatin Zhabar. Asë njëma nuk ka mërtim cilë trukë. Dhe më thonë njëmë përgjithësi për qëto që nga ku kolegë gjithë ma për pare. E është një interesant një edhe. Për regullim në rrugëve në Shqipoj janë darë fix 53.763 euro. Bashkë me interesant me sfarë metode o logaritë kjo shumë, apo që është ka thonë operatori se banë. Normal që ka dhe diso projekte të poqata të parapara për vit në ashen, për të cilë nësë kush nuk e ka morë mundit në shpjegoj më herët. Fillimisht, gjatë lidzimit draftit nuk pa është asë kënë drejtorim për shërbimi publike dhe infrastrukturë. Të gjitha projekte që më parë kryeshin nga këtë drejtori, tani janë transferuar të drejtoria për zhvillim ekonomikë. Bon me ditë arsye dhe i bjen tash që drejtori i DSHP-së është i tepërt në komunën tonë dhe çfarë tani është detyra saktë e tij. Para dy ditësh në Facebook lexova një postim nga një zyrtar i lartë i komunës. Edhe po duhet të lexoj tash shumë shkurt. Kryetari i komunës Gjilanit po krenohet me një pjesë me një projekt të instalimit të GPS-ave në automjetet zyrtare të komunës. Me pretendim se është bërë avancim në ruajtje të pasurisë publike. Nuk e di se është i vetëdijshëm ai se nga kush po e ruan këtë keqpërdorim. Nuk e di se ai që vozicit në përkomunë ka rruga 300 euro dhe nuk kanë asnjë benefit tjetër. Gjithmonë ata detyrohen që me paron nga gjepi tyre të paguajnë parking të veturave zyrtare, sepse komunat nuk kanë leje parkingu në objekte qeveritare. Janë disa kryetarë aktual të komunave që është shumë mi emëru drejtor të drejturive komunale. E tashu në hapë, dra bugjetin edhe e ledzoj projekti i parë figuron vlerët sistemi GPRS për vetura zyrtare. Kryetarë ti ka ke për drejtarë. Ti ka ke për drejtarë, me që të shkëri? Cëllë është platforma dhe për çka sa shërben tek administrata dhe personeli 60.000 euro. Blerja sovir dhe servir për menaxhimin e financave komunale edhe këtë 60.000 euro. Blerja aparatëve për mofin e cilësisë së ajrit 60.000 euro. Sovir për menaxhimin e lejeve të ndërtimit 180.000 euro. Garant vetë shon lejet sovir. Kryetor, siç po shoh, do na ia kaloj apo nis me sot vera. Ose nuk kemi pas nevojë më për punëtor, ose në mënyra më e lehtë mi harxhu parat. Ndërtimi parkut panoramik në fshatin Zasill 100.000 euro. Në rregull, na po kërkojmë parkin qytet pe gjojna Zasill nga integrimet evropiane. Ndërtimi i rjetit të ujitës të likësheni artificial 100.000 euro. Ky projekt me sot vjen është i përfunduar, pas nëse me ndohet për Zhabar, për pjesën tjetër. Nuk, jo funksionar me linën. Punimi dhe vendosja e shtatoreve 100.000 euro. Cilat shtatore?
Mos të harrojmë kuvend kemi marrë vendim për së po ku 4 shtatore, gjatë viteve të kalume. Atë për Ademi Asharin, i cili si shpoqit është paracitur në draft, në fillin vit kemi votuar për shtatorin kushtuar në të Berishës dhe Agim Hajrizit. Pastaj poshtu vitin e kaluar ka qenë në budget në atë rezervë, po është larguar kjo lapidarje po shtatorja si do të lequat simboli vjetër Mitrovicës, për cilin e nënshkruar disa peticione nga qytetarët. Edhe është e katërta për personat e zhdukur, por e cila nuk është realizuar, sepse deputeti Aliza Hoxha i ka premtuar Bacil Bajram Qerkini nga Zeri Prind dhe se do të apunoj falas projektin për ta, a e projekt halop nga nuk kam rritë e jo. Dhe më thoni, kina 4 shtatore cila të në votu në këtu në kuvend. Ndërtimi i infrastrukturës në zonë e lirë ekonomike e Froshër 250.000 euro. Pas tërë atyre kritikave për ngecje në këtë projekt, është dëshpru se për zhvillim ekonomik të qytetit, të cilin asë shumë e këni proklamuar kjo shumë e nda. Regullimi i objektit për persona me të pome të dëpsuar, 20.000 euro. Shumë është okej, po së podi për cilin objekt për bëtë fjallë. Së objekti i vjetër i persona me pome të dëpsuar, ajo është komplet i shkatruar, ata e kam pas një zyre në qandrë kulturës. Ne këtu në diskutim herë në kalume, këna bisëndu për shtëpin e shumë me mecave. A është kjo në plan e është në gabu e mërtimi, apo jo, është konë mirë me sharu. Dërtimi shtëpis për mbrojtjen e fëmijëve 180.000 euro, e cila si shpërshje do të zgjatë se po ku 3 vjetë, por nuk e di që është përmendë në do njëherë. Për më tepër ka qenë nevoj imediate ndërtimi apo lëshimi në një prone komunale për strehimore për gra, viktimat e dhunës në familje, për të cilën asë shpesh këna folë këtu në kuvend. Ndërtimi i shkollës muzikës Tefta Tashko, Mitrovic, 150.000 euro, pro vetëm 150.000 euro, për një projekt asë shumë të proklamuar, sepse nuk ka mjetët e tjera të parapora në vitet ashme, ndërso në vitin e kaluar, për ndërtimin e kësaj shkolle, kanë qenë të planifikuara 300.000 euro. Mirë që po investohet në regullimin objekteve shkollore, vetëm po friksohet me ju me kërë, mos po ndohë rasti njëtë, se kurse në shkollës kënë dërbëu, kur një tender komplet i njëtë investohet nga qeveria, por tenderot edhe nga komuna, dhe një punë paguat dy herë e dy vitë. I meri me 70% në mërë kretare, dhe në dhe te. So, për sport, nuk e harrojmë premtimin tuaj alo për to, 50.000 euro, se cilët klub, s'po ku 5 ekipeve matë më loja. Ka atë për shumë pozicionet që janë shku si projekte, ndërso këtë vit janë dorë 0 euro. Nuk e dipse, edhe ashtu po shqitë se bashkë asë kund nuk i keni respektuar parashikimet e vjetme për dratë budgetin e këti viti. Keni mos përputhje në tërmet tabelës 4 në faqen 10, planifikimi budgetit si pas programe budgetore, dhe tabelave tek planifikimi analitik i budgetit duke filluar nga faqja 31, si dhe mos tek zyra kryetarit, integrimit e Europiane, administrata shëndetsis, ku në tabelën 4 gabimisht në vend të 490.240 euro, keni shkuar 4.919.240. Ndërsa në faqen 47, asë njëra për këtë në dy shifrave, por 550.240 euro. Tek planifikimi analitik janë dy pika shumë interesante, shërbimet kontraktuese tjera dhe shërbimet arsimit dhe trajnimit për këtu pilojnë anësh. Shërbimet kontraktuese tjera janë përthuaj në të gjitha drejtorit me shumë relativisht të lata dhe që nuk të regojnë asgjë. Tek kryetari, nga 0 vitin e kaluar, i kemë na 18.000 euro këtë vitë. Nga administrata nga 170.000 në 260.000, integrimet evropiane nga 1.000 në 75.000, inspekcionin nga 3.000 vitin e kaluar, 42.000 këtë vetë, menaxhimi fatkeqësive natyrore nga 50.000 në 240.000, edhe pse vjetë ju konë planifikume vetëm 42.000 për këtë vetë. Planifikimi hapsinor nga 0 në 50.000, në QKMF nga 33.000 në 123.000.
të gjitha planifikimet për këto shërbime në dy vitet e ashme, vetëm edhe dy fesh më të larta. Te kryetari kam edhe një pikë që nuk e kam hasur më herët, shtesat dhe kompenzimet tjera, 14.300 euro. Te integrimet e europiane, tek mallat dhe shërbimet, tani nga 5.800, vitin e kaluar me këtë draft kemi 100.000 euro. Te kryetaria dhe inspekcioni këtë vit nuk kam mirëmbajtje rutinore, ku vitin e kaluar kemi pasur shumë prej 418.000 euro, ndërsa për dy vitet pasuese kanë qenë të parashikuara 343.000 euro. A ka përfunduar mirëmbajtja rutinore ka shpejt. Tek shpenzime kapitale 60.000 euro janë pajisje tjera. Cila pajisje? Faqe 15 në fund të tabeles sharem. Në programin integrimet e europianit e kategoria subvencione dhe transfere shuma prej 50.000 euro deleguar për ndërmarit publike stacioni autobuzave Mitrovic, ndërsa shuma prej 30.000 euro deleguar për ndërmarit publike tregu. Arsyet nuk ceken, mi për mune kuptoj nevojen për një ndimu këtëre dy ndërmarive, për realizimin e projektve cilat ata vet nuk kanë mundësi. Por gjithësë si pa e por dokumentin nga ministria, nuk mund dhe në ubim se ndalot kësi investim kapital. Sepse realisht, i tilasht, ashtë me te për kur të 2-100% prosit komunës. E nëse këto projekte realizon nga via subvencioneve, atër kam dyshime në liqmerim, pastaj të këtyre mjeteve të ndara, me subvencione me kry investime kapitale. Vesh për shprej si shqecim se nuk jemi sigur për këtë qështje. Faqe 28, anekse ne, tabela nëmër ne. Viti 2021, numri stafit 372. Viti 2022, numri stafit 407. 35 zyrtarë më shumë se në vitin 2021, kërë e keni marë mandatin në tërë viti 2021. Plani për 2023 o 410. Pse ka nevoj për rritjet stafit, akoma kur dihet se Mitrovica me komuna jo, praktikisht, me prafërse 72.000 banor, si pas udhëzimet më hershme për komuna, mund të shërbejë në qytetarët me një staf prej 200-250 antarësh. Faqja 31-58. Shumat e vlerave në përkode dhe nënkode të planifikimi analitik i bugjetit të kategoria mallar dhe shërbimeve, subvencione dhe transfereve se dhe shpenzime komunale në të gjitha drejtorit janë vendosur pa u shafë. Vetëm so për t'i barazgor vlerat e ndarë për ato kategori, duke mos marë parasysh fare të dhërat të shpenzime të viteve para proke se dhe planifikimin, parashikimin për vitet 2023-2025. Pra, janë vendosur aty vetëm sot për të qenë aty. Nëse është e kundërta, le të dëshmohet të pak një detyri që ka planifikim në këto tri kategori ekonomike, se vlerat janë vendosur duke u bazuar në vitet para proke e jo vetëm ashtu si që është e planë e pedrafës. Kjo farë bëtë edhe maj fort, kur dje se planifikimi analitik i bugjetit, gjithësisht drafti i bugjetit final, kur është involvuar me banesë dhe planifikimi analitik, në është të dërguar tek me datën 23 shtatorë. Unë, sinqerisht nuk mendoj që kryetari kur ka hartuar bugjetin e qeverisë, ka pasur ka shumë hapsirë me lënë për hamendësime dhe përgjegjësime të tipit pajisje të tjera dhe shërbime të padefinuara. Kogja strekti ki bo atje. Ky bugjet as për ofërmi nuk i plotëson kriteret e transparencës, zhvillimit ekonomik dhe hapjes e perspektiva për qytetarët e Mitrovicës, dhe për veti personalisht nuk shos një arsye pse jeni duhet votuar. Vetë raportet nga dëgjimit publike të regojnë se janë bajtë të sot për sy e faqe, sepse asë që keni reflektuar në dajtëre gjatë përpilimit të draftit. Jemi krenuar të gjithë me planin mobilitetit, me te kemi shkuar dhe në Bruxelles, por asë në fjallë në draft për trafikun urban, regullimin e parkingjeve. Për shtigjet bicikletave, vetëm kemi dëgjuar, por akoma asë gjë nuk kemi parë. Në një organizim të mirë, nuk ishte ndodhur që të filloj punë e renovimit e qerës publike, po u funksionalizuar e janë Shqipaj. Në dëgjime publike keni pas edhe kërkesat shumëta për ndërtimin e shtëpisë pleqve, ndërtimin e qerëve të reja me bazë në komunitet, qendrave të vogla për aktivitete kulturore në përlogjit më të mëdha të qytetit.
nuk keni marë parasysh problemin më të madh të qytetit, atë që janë vendat sak, se po ku kjo nuk shet në draft, bos nëse nuk e keni ato shërbime kontraktuese e tjera. Çështje me rëndësi janë gjithsesi ajo ura mbi lumin Citnic, që lidhet me pronat e banorëve të tyre ka froshë dhe pantina, po ashtu ndërtimi i rrugës Vigut, Dinart Kushtov, asfaltimi i rrugës kryesore në Përkopriv, dhe atyre rrugicave të mbetura mbi Trefsh, si dhe rregullimi i shtratit lumit Lushta. Nuk po është asnjë element të ri tek liçeni, pos urës, e cila shpresojmë të ndërtohet vitin ashëm. Thjesht drafti propozuar shumë larg pritshmërive të mia dhe të qytetarëve të Mitrovicës, duke u bazuar në premtimet e juaja elektorale kryetare. Faleminderit për durimin. Edhe unë e lash mendimin tim personal. Faleminderit për drejtimin. Plotësisht mos i pokiçë me lutron e avokatit kryetar, ti ke drejtë me votuar. Ti kam plotësuar unë të kava. Po të falenderoj në emër drejtoreshës që një ka një këtë draft buxhet na lezove për fillime të e rëmë fënë. Për që afer, për që afer i pagu më dhe i faktu. Vecoj për këtë bashkëpunimet për hirtë të koreksis, me datën 2 shtator, i konftu shefat e grupeve në takim, me datën 30 dhe ne kemi pas draftin në kuvendit komunal, me datën 2 shtator jena më lirë, disa ka nërë, disa s'ka nërë, edhe ata që s'ka nërë, e kumë shrujtëzu grupin cilin e kena formu, edhe ju kumë dërgu draft bugjetin ditën kur edhe kuvendi e ka pasë ndora draft bugjet. Për rrje koreksis, Komitet për Politike dhe Financa i kemi mbajt dy soj përgeç kësoj qështje, edhe para se mi mbajt këto mblidhje, jemi dakordu që me pasë kërkesa konkrete edhe në komitet, që me pasë mundësia të kërkesa mi shqyrtu, në komitet si që dim jemi përfaqësues gjitha partive, kështu që edhe kjo ka ndonë, edhe sot është data 26, kur po folim konkretisht për këta, në komitet jënë truvis disa emrime, sa i përket ati raportit parë që e kena pasë me datën të shtator, edhe raportit që, drafti që e kena sëtë, jenë ndru disa emrime dhe jenë specifikua se detaju disa emrime pak ma shumë, ashtë të dhe që që kena pas rekomendimet për Ministrisë Financave. Vishë për hirtë koreksis këta, për tjerat vazhdojna porna. Për hirtë koreksis, bashkëpunimin në hartimin e draft bugjetit, unë e paramendoj kështot, kur ose kryetari, ose kryesusja i thirë shefat, edhe zbashku me ZKF-n, apo drejtërinë e buxhetit dhe financave, si që kanë do, një herë, jo shumë herë, një kohë ma për para, edhe që kjo është buxheti prezentuar, a keni që tu diqka me shtuve. Që shtu të punohet bashkëpunimi. Kuna ki thirë shefat e grupave, asë që okonë drap buxheti, kina konë që i vjen me 12-13, ku i vjen edhe të gjithë asamblezve. Edhe si shka orë, me 12 a 3 muajtin. Me 2 shtator, draft buxhetin e këne pasë se cilin dur, edhe me mledhje të Komitetit për Politikë dhe Financa, e kena lutë se cilin me jep ndryshimet ose ato qka rekomandime, qka ta mendojnë se duhet me ndryshu, ashtë të qyshë edhe të bepa të. Varët pikpamja e bashkëpunimit që para mendojnë për Jesus. Une pëtregoj ato qka e këna bu na për hertë parë. Me 2 shtator kurse këna pas draft e ndorë. Të pak të një mandatin e kalumë, sa e më kona asambliste. Urna Zënja Bika Kamberaj, përvazhdojmë me shefat grupeve dhe pastaj përvazhdojmë diskutime. Përshëndetje për gjithë, nderuar kryetar, nderuar nën kryetar, nderuara kryesuese, nderuar ekzekutiv, nderuar kolegë asamblesë. Në parem, buxheti është i planifikuar si pas kufive të përcaktuar nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve. Konsideroj se tek pjesa tekstuale është një përsëritje vitet kaluar, nuk është se ka ndonjë risi apo kreativitet në planifikim. Prioritetet e kryetarit janë arsimet dhe shëndetësia, dy sektore që ka nevojë për investime të vazhdueshme dhe për mirësim të cilësisë të shërbimeve. Në parim, domethënë si grup parlamentar, kërkojmë disa sqarime dhe inkorporime në kuadër të draft të buxhetit. U përmendë shumë çështje domethënë nga kolegu paraprak, po ndalë vetëm në disa të tjera. Tek investimet kapitale, planifikimi i investimeve në vlerë për 180 milionë euro për solverin për lejen ndërtimore,
kërkojnë thonë të shëqohet nga Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal dhe Ministria e Mjedisit të Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, që sot veri, dhe më thonë, për lejet e ndërtimit të mos janë të dedikuara për komunat dhe nuk kemi nevojë, dhe më thonë, të investojmë një vlerë të tillë. Dhe, dhe më thonë, a është marrë paraprakisht pëlqimi prej agjencionit të shoqërisë informative për këtë çështje. Shumë a prej 180.000 euro do të ishte më mirë të planifikohet për kurse falas për kodem, apo për kurse të tjera në fushën e teknologjisë informative, të cilat do të përgatisin kuadra për trendet e zhvillimet që do t'ju mundësohet të rinjëve të punojnë nga Kosova pa patër nevojë të dalin jashtë vendet. Apo edhe kurse të gjuhës gjermane apo angleze që t'ju mundësohet të rinjëve të punojnë në telemarketing. E gjithë kjo do të thonë mund të bëhet duke u bazuar në një program intensiv të trajnimeve me qendrat e inovacionit siç është Innovation Center Kosova apo edhe në bashkëpunim me ndonjë donator potencial. Aplikimi online për leje të ndërtimit konsiderojmë se nuk është një çështje urgjente dhe nuk do të jetë ndonjë sotver që do të përdoret aq shumë kur ka pas edhe më herët dhe do të thonë edhe kanë qenë të dështuara. Kërkojnë, dhe më thanë, që të ndohet një parcel dhe mjete për ndërtimin e objektit ose ndo një objekt komunal i pashfrydzuar dhe të ndohen mjetit për riparimin e sajna dhe adaptimin për strehimoren e qytetit. Për shkak se e vetëmja është, dhe më thanë, qyteti Mitrovicës që shfrydzon objektin e strehimores, dhe më thanë, me qira dhe funksionon me kushte mizerie për ato gra dhe fëmi që janë të strehuara aty. Dhe për dhe shpeshherë për shkak të vonesave në pagesa, do të thonë nga komuna e Mitrovicës Skënderajit dhe Vushtrës, rrezikohen të dëbohen, do të thonë nga objekti. Ne, do të thonë që nga mandati i kaluar kemi kërkuar çdo vet, e është premtuar mirë, po do të thonë ende nuk ka rezultate pozitive. Kërkojmë, do të thonë që të rregullohet hapësira rreth qendrës kryesore të mjekësisë familjare, e cila është në qendër qytetit dhe po jep një imazh shumë të keq edhe sheshit. Pasi që është dëmtuar totalisht, mjetet kanë qenë të ndara në buxhetin e vitit kaluar, por nuk është rregulluar dhe nuk është marrë me prioritet. Të ndohen mjete për vendosin e kamerave në shkolla, qerdhe dhe parqet të qytetit për të rritur sigurinë e qytetarëve. Të ndohen mjetet për rregullimin e parkut mbi parkingun e qytetit përballë komunës, nëse me kontratë nuk është rregulluar, edhe pse me projekt është prezantuar para nesh në seancë, kur është bërë aprovimi i parkingut nëntokësor. Në qoftë se, domethënë, nuk me kontratë nuk është rregulluar kjo, të ndohen mjetet për rregullimin e atij parkut. Gjithashtu, domethënë, të mjetet e ndara për shtatorën, domethënë vlerë për 100.000 euro, shtatore të tjera, të specifikohet dhe të destinohet shtatorja ashtu domethënë siç e përmendi kolega paraprakisht, domethënë për profesor Latif Berishën dhe Agim Hajrizin. Gjithashtu edhe të bëhet edhe ndërtimi në kuadër kësaj vlere i pllakës për kujtimore të vrarëve në Kqeq. Është prezantuar raporti i 8 dëgjimeve buxhetore me kërkesat të qytetarëve, kërkojnë një sqarim, a janë inkorporuar të gjitha kërkesat apo sa përqind, domethënë, kërkesat të qytetarëve janë të inkorporuara në këtë draft buxhet. Tek faqja 29, tabela 5 dhe tabela 6, dhe më thonë kemi një gabim në kalkulem, dhe më thonë tek planifikimi shpenzimeve për bura është 795.552 euro, ndërsa në tabelin nr. 5 është 846.120 euro, që do të thosë kemi një diferencë të vlerave për 48.568 euro. Dhe më thonë të shoqërohet të rregullohet cila pi tabela dhe më thonë është kalkuluar në gabimisht. Kërcet e këtë. Faleminderit shumë zonja Beka Kamberaj, unë në zonja Shtoku. Faleminderit kryesuese, nderuar kryetar, nën kryetar, të nderuar drejtar, të nderuar koleg asamblejës. Unë do të përgëzoja drejtoreshën e financave dhe natyrisht edhe gjithstafin e saj për përgatitjen e këtij materiale voluminoz dhe shumë përmbajtësor. E veçanërisht do ta përgëzoj kryetaren që në projektet kapitale për vitin 2023 dhe në vlerësimet për vitin 2024 dhe 2025 ka bërë një gjithpërfshirje
duke mos lën anash as një fshat, po thuaj se dhe as një lagje të qytetit pa trajtuar. Më bënd të ndje e mirë kur shose në qytetin tonë, pas shumë vitesh, po investohet në domenet arsimore dhe në ato kulturore. Mitrovica njëhet se qytet djep e kulturës, e arsimit. Ajo i ka dhënë shumë personalitetet të shuara në përgjësi arsimit dhe kulturës dhe artit shqiptar në përgjësi. Dhe tani për herë të parë, pas shumë vitesh, po investohet në këto digastere. Merë shumë mirë që kryetari ka marrë vendim që të renovojë njërën nga shkollat elitare të qytetit, një shkollë në të cilën shumica prej nesh kemi marrë jo vetëm dije, dituri, por edhe kemi ndjeshmëri për të, kemi emocione dhe kemi kujtime, është fjala për gjimnazin Frank Bardhi. Po ashtu vlen të theksohen edhe investime që po bëhen në renovimet e njërën prej shkollës, prej shkollave po ashtu të rëndësishme që është ajo SM Qavej. Edhe duat të theksoj edhe blerjen e tabelave digitale, e cila është një arritur shumë e madhe dhe do të ndikoj shumë pozitivisht për të gjitha shkollat, për katër shkollat e mesme të qytetit. Po ashtu edhe ndërtimi i shkollës së muzikës në vendin e njëjtë ku ka qenë, është një arritur e cila duhet vlerësuar po ashtu. Dhe kështu, duke rimë këmbër infrastrukturën e shkollave, ne do të arrisim edhe cilësinë arsim. Infrastruktura, jo që është indikatori i vetëm që ndikon, mirë po është më qenësori, është njëri më prej më të rëndësishmëve që ndikon në kapacitetet e mësimdhënjes dhe të mësimdhënjes. Me këto edhe projekte të tjera, po vrehet që po japët frym arsimit dhe kulturës mitrovicase. Vlen të përmendën edhe investimet kulturore që pëndahet një shumë e konsiderushme për renovimin e qendrës e kulturës, po ashtu. Të nderuar kolegë, mos harrojmë që në vitin 2023 Mitrovica do bëhet me bibliotekë të qytetit, edhe atë në mes të qytetit, edhe atë duke dërguar një mesazh që po jashton namin Mitrovicës siç e ka pasur dikur. Natyrisht madhështin këti objekti do t'ja shtoj po ashtu edhe renovimi po thuaj se i tërsishëm i muzeu të qytetit. Aktualisht të gjitha hyre dhe daljet në qytet të kryojnë për shtypjen që po hyrë në një fshat të boshatisur me infrastruktur të shkatruar. Mirë po, ndërtimi i rrugës në lagjën e Shqipolit do t'a ndroj tërsisht këtë gjendje. Po ashtu rruga Lani Mane do të krijojë një deblokim të qytetit. Pastaj rikonstruimi i rrugës kryesore të qytetit Mbretreshat e Ut, natyrisht do t'i japë frym tjetër edhe do të krijojë një lëvizje më të lehtë për qytetarët. Mos harrojmë edhe rrugën Aldi Zeneli, e cila është po ashtu në buxhet, po ashtu edhe shumë rrugë të tjera në të cilat ka kohë të gjatë që nuk kemi parë investime. Në shëndetësi, përveç qendrës kryesore të mjekësisë familjare, e cila është një projekt bashkëfinancim i komunës dhe shoqatës Jetimat e Ballkanit, vlen të theksohen edhe rregullimet e gjitha e disa ambulantave që ata kanë peshën dhe rëndësinë vetë në disa fshatra, edhe po ashtu edhe do të vazhdojnë furnizimet me barna për qytetarët, çka është diçka që nuk duhet të kaluar pa u përmendur dhe u vlerësuar. A janë të mjaftueshme? Natyrisht që jo. A ka nevojë dhe a meriton qyteti jonë Mitrovica edhe për punë të tjera të mira? Natyrisht që po. Por unë uroj, shpresoj dhe shumë besoj që të gjitha planet e paraqitura në programin qeverisës të kryetarit do të jetësohen për gjatë mandatit të ti. Ju faleminderit. Faleminderit shumë zonja Shtoku, në zotrin e zire. Përshëndetje për të gjithë. Thot një fjallë urë popullore, kosi një prishu, një burin huje, unë se kam dhe me marë huje, se nuk e mora fjallë në maheret. Po e kam dhe mend me fillu me një barcelet, për me kuptu të tjeret se premtimet e dhona duhet moralizu e jo mu anku ma 2-3 vite. Këshën pyth janin, ku e bane këtë pasuni, tha apesher fila ndërtesen
Tha po, a pisheva ta gjama po, ta veç ka 1 mm, e kam vje, thot edhe, kam bo pasuni. Tjetër në pytin të tha pishe, thot, këtë rrugë, thot po, thot, vetëm pak asfalt, kam vje, thot, jom pasuru. Kur e pyte njani, thot, ku e bani të pasuri, thot, a pishe këtë ur, tha ju, tha pishe ur, jom pasuri. Edhe une, me dit keshe posh, që ura milice nuk është ndërtu. U shkom premten, u shkom vëgjetin, po nuk është ndërtu ajo ur. Jom boj pes, ka u pasuru. Pra ura qenë ka sot problem. U jopi një, u në ndekë kaute. Po, po, që ashtë. Po ura, për ndërtaj kam i licentar. Të ke ndohë dhe mjetë e për më ndërtu. Êshtë shumë interesant dhe do të afidoj me shumë pompozitet për dhe në te, sepse në 80% rosteve kom marë pjesë në për fushota dhe njerëzit kanë mendu se veç duhet me premtu dhe mos me realizu, sepse është fushot. Më kujtuat një premtim që kemi dhonë në fshati Rashan, kryetari ka thonë, në qëfë se komuna Mitrovicës fillon me regullu rrugë, tri rrugë do t'jenë kryesore. Dhe rrugë në rrugë të para do t'jenë rruga Lizeneli, rruga Lanimoni dhe rruga Rashan, Mazhesh, Tërsten. Të trijat po i shonë projekt. Më kujtuat rosti kur ka thonë që do t'i funksionalizuar të gjitha ambulantat. Dhe në qëfë se i shikoni në bugjet, gjitha jenë përfshirë. Po, premtimet nuk kanë qenë për një vjetë, premtimet kanë qenë për 4 vjetë. Po, për fatë mirë, kryetorit patë mundësi, dhe do të ketë mundësi që më branda mandatit i të procedojnë kuvend 5 bugjeti. Sepse, pikrish për shkak atyne që po flitet për transparencë dhe po flitet që kena bashkëpunu për me bo bugjetin bashkë, nuk kena arrit me votu bugjetin e vitit fundit. Qesh transparent që ka pos, sa që s'ka pos vota me votu bugjetin. Shumë herë po flitet të po thuvet se avokat ose po e mbron kryetorin Betri. Jo. Sinqerisht, po t'isha antari vetë venduses të shifa të 60.000, do t'kisha thonë 0.60 milion. Për me vendu poblës të po flasë për miliona, ndërsa kur folëshëm për një rrugë dikun, dhe po bugjetin shtetënor, ku nuk u folë ke 100.000, po 1 milion, 0.2 milion, 0.5 milion, sa që me habit popullat e me mendu se vëtët, po vëtët, po miliona, e ishin aty me 10.000 euro, ja që të kënja 4.0 për pora dhe bëjke milion. Kryetor nuk i ke bo miliona, për i ke bo realitet, aty që amunu me realizu. Dëshira me jemi me modë konë kja, që këtu, që ajon këtu, mu realizu dhe mos me shku asë një projekt në rezervë. Në kanë thirë, kryetor, sincerisht në kanë thirë për me bo bugjetin. Dheri se kanë morë votën dhe në momenti që kanë morë votën, ajë bugjet më nuk është realizu dhe ato pika që na i këna kërku kur nuk jenë realizu. Vitin 2014 është shkon një premtim dhe është morë një votë nga onë që rruga e Tërstenës dheri të shkolla të asfaltohet. I kom video, i kom gjitha, këtu jenë prezent dhe zyrtarë financiore dhe ajo rrugë kur së shkudit e shkolla. Tash po shpresoj që jenë prejkë gjitha fuqët. A ko për me dëshiru dhe me bo shumë qka ko, sepse nevojat jenë shumë në lojë. Bugjeti është 5 milion e mi pëjtynë mi 60% jenë po ka dhe me ditë. A munu me bo ma shumë, do shë a munu me bo ma shumë, e unë po shpresoj që qëto bugjete dhe që këtë bugjet që në tërsi po t'i ledzojmë gjitha ato që afritën për sholën e bajgores, është një bugjet që rëndonë njërë të konsolidushme, jo me miliona kryetor, se të zera duke kam përpora, po kanë mund më bëmë miliona. Pra ndaj, unë po shpresoj kryetor, që bugjet i vitit të arshëm, mundohemi që të realizojmë të gjitha ato që i kemë përktu në fushatë. Edhe shpresoj shumë se kjo ka më realizim. Më falënderit shumë. Faleminderit zotre Nezire. Po vazhdojmë me Nehat Xherxhi dhe Ardita, nëse okay, vazhdojmë me zonjën Latifi Aliu edhe po vazhdojmë me Gjylen. Faleminderit kryesuese. Nderuari kryetar zotri Hamza, nderuari nën kryetar zotri Tahiri, të nderuar ekzekutiv dhe ju kolega asamblees. Me që sot po flasim për një temë të jetë rëndësishme, si që është buxheti, kam disa propozime të cilat kisha dashur të merrem parasysh dhe të cilat i konsideroj të rëndësishme si për komunën ashtu edhe për qytetarët tanë.
Njëri prej tyre është asfaltimi i rrugës Hisan Latifi në Kosovë, në të cilën kanë filluar punimet, mirë po kanë mbetur në gjysmë në fund të mandatit të kaluar. Rrugja, e cila ka një gjatësi afër 400 metra. Po ashtu, kërkoj që të riparohet rruga Ylfete Humolli në Bajrë, e cila është shumë e dëmtuar dhe kërkon ndërhyrje urgjente. Si dhe vendosja e policëve të shtrirë, pasi që ajo rrugë frekuentohet shumë nga fëmijët dhe rrezikohet jashtëzakonisht jeta e tyre. Faleminderit. Faleminderit shumë zonja Aliu, urna zonja Emir. Faleminderit kryesuese, e nderuar kryesuese, kryetar, në kryetar, ekzekutiv, kolega asamblejës dhe gjithë të pranishëm. Së pari, ju falenderoj dhe jam e lumtur që tek arsimi parashkollor, qerdhja për paga nga 227.000 euro që ka qenë për vitin 2022, për vitin 2023 jam planifikuar 321.000 euro. Pra, kërkesa ime e vazhdueshme për ndarjen e mjeteve të stafit edukativo-arsimor për funksionalizimin e qerdhës në Shqipol është planifikuar për vitin 2023. Për drejtorin e arsimit, po e përsëres kërkesën që në shkollën Aziz Sulejmani, paralele ndarë në Mitrovic, të bashkangjitet një klasë, duke marë parasysh që për momentin është një klasë improvizuar nga biblioteka, që ka dy banka dhe tre nxënës, po në vitin 2023-2024 do të jenë rreth 15 nxënës, do më thonë afër 300% rritet numre. Kështu që planifikonet që të jetë e gatshme për 7 orë 2023. Shumë prej 25.133.000 euro e ndarë për kabinete shkollore nuk është e mjaftueshme. Është e paplanueshme që në vitin 2022 të jenë të ndara 60.000 euro, kurse për vitin 2023 të jetë planifikuara 25.133.000 euro. Duke ditur që çdo gjë që praktikohet është një mësim afatgjatë dhe në produktiv. Për këtë arsye është e rëndësishme që të ketë sa më shumë kabinete shkollore. Në vitet e 80-ta ka pasur kabinete të biologjisë dhe lëndëve tjera në shkollën time. Më kujtohet si sot, ku drejtoresha arsimit, që në atë kohë ka ushtruar profesionin arsimtarë së biologjisë. Unë dhe shohë këtë e shohë që të mija, kemi pas fatin që të shohën që lizat e qepës në mikroskop. Kurse sot, në shekullin e 21, në shkollën ku punoj unë, është vetëm një skelet i njeriu. Kështu që e kërkoj, që shuma të jetë së paku 60.000 euro si në vitin 2022. Tjetër, kërkoj të organizohen trajnime për ngritjen e kapaciteteve të mësimdhënësve në kodin 1-3-4-10, në faqe 52, të përfshirë gjitha nivellet e arsimit, duke filluar nga qerdhet e më lartë, sepse këto ishin të planifikuara vetëm për arsimin fillore dhe të mesëm. Për vitën 2024, kishë planifikuar ndërtimin e palesës për shkollën Abdulla Shabani. Kjo shkollë ka nevojë urgjente të ndërtohet komplet, ku do t'a ketë edhe palesën sportive, sepse ka filluar të dëmtohet qemati, po me kujdes të vazhdueshëm nga menaxhmenti i shkollës dhe duke riparuar, janë duke shtyllë çdo ditë në ditë. Është ndërtuar në vitin 1960, ka filluar ndërtimin në vitin 1960. Do më thonë që 62 vite. Në këtë shkollë vijojnë mësimin 1080 nxënës. Kërkoj nga drejtoria arsimit, që të kërkoj nga Ministria arsimit, që në vitin 2023, si investim kapital të planifikoj ndërtimin e shkollës Abdulla Shabani. Për mua është qetësuese që në këtë draft buxhet nuk janë dorë mjete për tabela digitale për shkollat fillore, duke ditur që jetojmë në kohën e digitalizimit. Së paku të ishim planifikuar nga dy tabela digitale për çdo shkollë. Tjetër, kërkoj që të investohet vazhdimisht në infrastrukturë, në zgjerimin e rjetit ndryqimit publik, asfaltimin dhe rregullimin e rrugëve dhe trotuareve, ujësjes, zgjerimin e rjetit të kanalizimit, si në qytete, ashtu dhe në fshatra, për t'ju lehtësu jetën edhe nëse vetëm një shtëpi është aty, sepse nga një shtëpi do të bën 3,
7, 10, do të hapet një biznes, do të hapet një firmë. Për këtë arsye, kërkoj që shumë tek zgjerimi i ndriçimit publik dhe rregullimi i asfaltimit të rrugëve të jetë më i lartë, duke marrë parasysh që këto kadori kanë nevojë të vazhdueshme të rregullimit dhe riparimit. Faleminderit. Faleminderit shumë zonja Emire. Urna zotri Veseli dhe po vazhdoj me zotrin Muzli Ukaj. Kryesuese, përshëndetje, kryetarin, kryetar, ekzekutiv dhe të gjithë të banishtë. Po, kështu, kur ndëgjova kërkesat e opozites, më të vërtet, une jo që jam kundra aty në kërkesave dhe që s'ka nevoj, por njën e nëm, bënën mirë që i seken, por nëmën tjetër, në që se përpunohet, atëhere shtrohet pytja, shka punu 8 vjetë, ku kënë 8 vjetë, që atë është pytja, tash shtrohet pytja. Po vazhdojmë shto, tash pasi që është tema budjetit, shuma totale, veç është të definume, 25 milion, dhe prej kësaj shume, si që dini gjithë, është janë të ndara kategoritë, që pagat dhe meditjet 50% po e marrin shumë, pjesa tjetër jetë investimet kapitale dhe modra dhe shërbime. Tash, dy burimet kryesore janë të këti buxhetit, të cilat është totale, do më thonë që mund të manevrohet dhe të parashikohet në plotësimin e kërkesat të gjithë qytetarë, edhe ne si ku vendarë. Nëse, ta shumë në shpresoj që se cili prej nesh ka ka 3-4 kërkesa, edhe i shafë se të gjitha kërkesat janë të arsyeshme. Mirë po, kur shifet se totali për plëcimin e këtyre kërkesave, kryesisht bën tek investimet kapitale, që shuma totale për vitin 2023 është 6.700.000. Tani, po bojmë një analizë me ekzekutivet e kalura, po i marrë vetë disa shembuj shkurt që kisha me përkujtu edhe me bo dallimin e planifikimit të buxhetit. Për shembull, në vitet e kalura, në ekzekutivet e kalura, planifikimi i buxhetit është bo tek investimet kapitale, se kjo po na intereson më tepër, se pjesa e meditjeve dhe modra shërbime pothuajse janë si fikse, nuk mund të shohim me manevër. Por tek investimet kapitale është kështo. Prezent janë edhe këta disa kolegë, se në 3-4 kode, dikun 60% kanë përfshirë totalin e investimeve kapitale. Në 3-4 kode. Unë po meni vetëm përshanë kode. Asfaltimi dhe regullimi i rrugës, ishë ma pak se 600.000 euro. Ka qenë, shanë. Riparimi, regullimi i tretore, dhe aty një 5-600.000 euro, kështë që dikon ofër 50% të investimeve kapitale e përfshishin dy projekte, dy kodë. Tjetër, shka është dalimi tash dhe shka ka qenë pjesmarja, nëse shqyqohet, pjesmarja e investimeve kapitale me ekzekutivet e kaluara ka qenë shumë e ollë. Ka qenë shumë e ollë se sa këtë. Dhe tash, nëse shofim... Buna? Investimet kapitale në pjesmarja në bëgjet. E, investimet kapitale. Dikur, mos ka bofsha asë një zeshin se ka prej. Që jemi sigur, për mundën jënë dhona qënimet që asë një 10% se ka prej. Investimet kapitale. Tash, nëse shëqojmë se cilat jenë përparsit e këti bëgjet edhe pse duhet mu votu këtë bëgjet. Po fillojmë kështo. Do më thonë, une, si pas sa ku mujtë me përcijet, dikun, është here a parë që investimet kapitale marën pjesë me 27% në totalin e bugjetë. 27% apo 6.700.000. është here a parë, do më thonë, është rritja me madhe me gjosë mund të thëmë njërështë prej mas ljusës. Pse, është një menagjen që janë vlenë të respektuvet dhe një projekt, një bugjet që të votohë. Nën të, shka mune me vrej këto, shpëndarja bugjetit është në mënyrë të proporcionale, në përgjitha regionet, nëse shqohet via trashe. Dhe në do krahasimin, me vitet e kalume, atë e në përfshinja 2-3 zona dhe është në bërë.
dhe tjetër shka përfshin dhe shka javlen ceket dhe është pozitive që jenë caktu prioritetet. I ki prioritetet të caktume. Për shemën pikat më të dishme që prejkë interesin e qytetarët është arsimi, është shëndetësia dhe infrastruktura, dhe më dhënë mundin me rrejt edhe në përqindje, po zonë vitin e kalun mërë, për shemën në arsim kanë qenë 400.000, tash parashiet dikut 950.000, ose infrastruktura ka qenë 1.700.000, tash e kemi dikut rreth 3.600.000. Shto që, bazë këtyre kriterëve, unë shpresoj që dhe e përgëzoj ekipen e cila ka përgatit këtë bugjet, që ka pas një sfida dhe disa defekte, po s'po du mi u marrë shumë ko, me qenë se jeni të njoftu, bugjeti ja aprovu me vones, qështja e investimeve kapitale, të cilat kanë pasur të lashe për shkak të mos realizimit mjetëve dhe mos funksionimit të prokurorisë, se ta qujmë shto të prokurimit, prokuroria nuk ka ekzistu fare, shto që kanë pas të lashe, kanë pas mungesa dhe një pjesë e madhe e investimeve kapitale, projekteve kapitale, kanë më bartë, edhe është natyrshme për shkak se kontratat komis përfshihen ka 2-3 vite që bartën vitin e kalim. Faleminderit. Faleminderit zotri Veseli, urna zotri Musliukaj. Faleminderit, përshëndetje edhe një herë. U tha nga disa para fjalës zëtimet apo premtimet e fushatës. Po, na këtu jemi politik, duhet me pranu këtë fakt, nuk kena zgjedhur me konkurs, na bëjmë politik, i shtymë politika cëllët mendojmë që përfasojmë, du më njësë, masive që përmenë këtë fakt, du më njësë të kryetori Homza ka pas njënën për i premtime dhe ndërtimin e sistemit në ngrojës qëndrore në Krivicë. Nuk përshë asë në bëzjetin e vitit 2023, asë 2024, asë 2025. A i bjen që ka hek dorë për ti projekte, për ti zëtimi publik në fushatë që e ka dhe. E dyta është transporti publik. Nuk përshë që ka diçka në këto vitet e bëzjetit për transportin publik, përveç atë investimin se dalë ma vonë të mërëmetimi e objektit stacionet të autobusme. Dhe nën tre është realizimi projektit për përpunimin e kristalive të trepsis, me cilën dhe të hapën në shumë se 200 biznese familjare në Mitrovicë, kryesisht nga shala Bajgorës. Asë këto nuk përshë në vite 2023, 2024, 2025, si prejë. E keni posë zëtim publik në fushatë, besej edhe një dhe. Mërej që u konë numër 6 zëtimi dikon i kristallëve, nëse ka nevoj për pjirë transparentës i theksa edhe këtu. Po lidhë nga pak edhe me projekte, në këtë të trija, po është që keni hekë dorë. Prej 123 premtime nëse zgaraj. Që i bjen tash gapjet në analizën neve, 3 veç po eliminuën. Nëse nuk ka në intervenim, ndryshim në projekt bëgjetit e vitër tashme. Open data, o përmenë o maherët. Ju e dini mirë që administratës ju ka këthuj një projekt edhe ato mjetë është jena detyru me transferu dikën tjetër. Pse po insistani nëse diçka që së leju në herë, pse po insistani së leju e dytën herë? Apo e keni nëjë marveshë që ju e dini që kongu leju? E gjashta, është serverin financë, o përmenë në kja. Besoj, dikush për ju është dhëtë me ditë që është një server që Ministria Kulturës në vlerën 2 milion për gjithë organizatat bëgjetore e ka kry si projekt. Projekt një projekt e kuptani që nuk lejuhet. Nëse veç që është një server me nivel qëndror, nuk lejuhet serveri tjetër. Njëjtë këni me posë si me open data, si me projektet tjera që jau kanë hekë valumë. Nëse keni ndryshe, në trekanë. Për drejtërin e bujësisë, për është vetëm mjetët. Drejtori është dashtë me nga tregu specifikimin e projekteve, qka kanë me përfitu fermert, në cilin segment kanë mu orientu në njërë që për vitin 2023
cila kanë me konë subvencionet për drejtorisë bëjësisë, apo edhe ato pajisët që kanë me përfitu. Besej që për hirtë korekësisë ishtë dashtë me konë kështë, planifikimin në specifikim të projekte cilat kanë me ndurë. Nuk mundëm me thonë veç që të vëlla penzo për shambull 100.000 euro, edhe të këshyrim që asë në zëti, sepse është jenë pytje fermer. Tjetra, subvencionet për ndërmore publike. Kryetari din që dhe në KPF ta këmë theksu këtë punë nëse shkanë si subvencion për ndërmore publike e ju pretendeni me kry investime kapitale, keni qenë vetë ministri financë. E dini që ke levizje në për kategori, nuk lejot. Po bëse e din këtë pak. Na keni thonë që kështu, si projektet investime kapitale së përna lejen Ministria Financat. Ju lutna, nëse keni shkresa ose komunikimin, na e dërgën edhe një vërë asambleste. Për arsye se Ministria Financat, kur dënë mos me taliu një projekt, ose e nëzirë një qarkur atje, ose e nëzirë një vender. Bëse edhe këto e kuptan Ministri Financat, shka për thënë. Nuk mundëm me një e-mail në të një zyrtari në Ministrinë e Financa, përse nga thëtë që kja zëpanë. Hadë të rritim komunikimin në nivele matë nërta. Nëse na e kemë me investu, për arsye se dalim është kështë. Nëse neve në vlejuat me investu në objektin e komunës, pse nuk në vlejuat me investu në stacion të autobusa? Kër na e në njësim përse nga kësë nërë. I njëti është njëti këtë në kokër farë ndryshimi. Përbindin ta me ka ona juridike nuk ka kur farë levizi shke. Nëse na thet një zërtar atje nuk eshti në sistem, hajde të rritim komunikimin, ti e me dhe në ma transparent, na i bini dokumenta ta për komunikimin që i keni posë me Ministrinë e Financave, për shqytujem, për analizujem, edhe për marrim bëndim. Për arsye se Komuna e Mitrovicës, si stacion të autobus, apsim tregu është 100% aksionar. Nuk tjetër rëll ka me kompaninë publike uniteti, përshka kësë është regionale. Nëse leju e të investime në objektin e komunës, ishtë dashë më leju edhe në stacionin e autobusa. Përse ju e dini, kryetarët, besëk për shumicave e asambleve, që këtu thuhet është vrejti për auditorit të registruar në objektin. Nëse na e registruar në prëndësit, e që duhet me konë i registruar në stacionin e autobusa në prëndësit tunë, pëse mështë të investurim me mjetë të tunë? Pëse duhet me si të subvencionet, me bu si të levizje, edhe mas ne mos më në upranu, para shuji se këna theksu, e kam theksu vetë personalisht atë në KPF. Nëse na i qesim si subvencione, ju e dini borsit e kompanisë stacioni autobusa ndërmarës publike, edhe ka me marrë në i përmbarusa me vendimet gjukatëve, ku me di qka dhe nuk kanë me shku në destinimin e duhur. Andaj, kërkaj që komunikimi juj për këtë qashtje të jetë në nivelin matë lartë hierarkik, para shuji se nuk ka mundësi kem më leju një objekti komunës më investu, që është njëjtë, edhe stacioni autobusave joni njëjtë, përshka këtë një zyrtare për një zyrtare që s'lejen atje me i fut në sistem. Po du vetëm pak më lëshu, e pas një ose është lëshim, ose nuk është matje, fashe 33, karburant për vetura, 2023 të në thëtë 25.000 euro, 2024 të në thëtë 25.000 euro, 2025 të në thëtë 45.000 euro. A ka në i matje, dhe nëse ka, pja o marrë një shambull që nuk ka proporcionale për arsujese, në kategorin tjetër shpenzime komunale thëtë. Rryma 75.000 euro 2023, 2024 në rryma 75.000 euro, 2025 në rryma 75.000 euro. Unë për është që rryma ma shumë se nafta për shkëntu shtrejtu. Dhe me thonë, ose është matja fushë, ose është, ose ju menoni me blje kjera, nëse menoni me blje vetura, na kalëzën edhe këto se speshurëm prej. E, po atëherë pëse për rritët 45.000 euro, e du edhe një serem qëta. Falem derit shumë, nëse ka në ndërkohet diska tjetër, po shatë të tri premtime dhe kryetarit, letë na i thotë publikisht, a ka hek duhe këpime. Falem derit shumë. Faleminderit shumë zotri Muzliukaj, po vazhdoj me zotri Begon, edhe i kom po paga shumë kështë ka këtë fjallën, po vazhdoj me renditje. Unë zotri Begon. Faleminderit kryesuse, ju përshëndes juve, kryetarin edhe drejtarët, si dhe gjithë kolegët asamblest. Dhe ishtë amë ndërlidhë të planifikimi e investimeve, të pika asfaltimi, regullimi, riparimi i rrugve, vlahim, merinic, bajgur dhe stan tërk. Këtu nuk përshë që ko specifikacione kështu adin, ose ma sakt cilat adin,
cilat rrug, cilat rrugica, cilat kanë asfaltu, apo cilat kanë ushtru, më regullu. Edhe shumë e ndarë për këtë punë, për duket është shumë e vogel, 100 mjerë, 4 fshatra, nështë ajo e këni planifiku ma mirë, e dini ma mirë qysh, mirë po, për duket që shumë e vogel. Tjetra mungën, kër jena këtu, mungën investimi i rrugicave të fshatit ma gjerë. Në atë fshat nuk e investu asë njerë që nga pas lufta, është fshati i Brahtisut, thuja, mirë po kërkesat e banorve që dojnë të kthehen aty me boj investime, po mirë me bojësia, po me blektëri, është këgja e madhe, kështu që ata po ankohen se nuk po kanë mundësi me shku në lodgjet e tyne. Rruga kryesore për atë fshat parashihet të ndërtohet, të asfaltohet nga ministria, për shkak se është rrugë që e përfshin Preten Bistricë. Mirë po, rrugicat në këtë fshat jenë totalisht pakalushme. Njëshit është situata edhe në fshatin Zjasë. Një pikë tjetër cila pomungon këtu në planifikim është mungesa investimeve për ujësiesin edhe në fshatin Vllahi, po edhe në fshatrat Melenicë, Maxher, Zjasë, po këtu fshatra, se këtu jenë ato fshatra që në të prekura nga mungesa ujët për shkak të shpimeve të kombinatit Trepçat vitet 80 që ja ka hup ujën këtyne fshatrave, edhe sot aty ka munges në banorët kanë munges ata që kanë betë nga për fshatra, se dy fshatrave që në braktisë në tash, sidomos mungesa ma modhe është Melenicë edhe është Vllahi. Qëtë dy, kjo besoj kryetar ka qenë edhe në nërpikat e fushatës tuaj përbë investu në njësjas në të, unë e s'pi paradjikoja, s'pi mëhaj ato, mirë po, vetëm se përmduke që sështë e përcaktu nëse prioritet, është doshë me fond prioritet. Nëse e kellon për në vitën e 4, për shumë, është doshë me bo maheret, për shkak se është prioritet, është ma urgjim dhe. Nuk pisho edhe dy pika që i këmë parashtru vetë ma heret, për shambull, nuk pisho përfshirja kërkesis për objektin e shësotës shorë me mezve, që to nuk pisho që është përfshime, kjo nështë është shumë e vogel, po i shko mirë me avzirë problemin qësoj kategorie, edhe nuk pisho që është përfshirë që është e qendve enda cak, për shkak se edhe kjo është bo kërkesis ma heret, edhe është problem këgja i malë. Ne falenderem për kryetarin, për ambulion të në fshatin Vllahi, e falenderoj publikisht, aty nuk duhet me ahu për të mirat kërkujda, kritika më nëme pas, po edhe aty të arriturat nuk le ahu. Edhe kjo ishte diskutime e më lidhje me këto pika. Jo falenderit. Falenderit shumë zotrin Pego, po vazhdoj me... Ok, ona, djeva, ne?